Chicago's Luan. Zonja dhe zotrin, është koha për Chicago's Luan. Mirë presim në studio me Duart Rokitje të zonjën e shtëpis. Për para jush, Luana Vjolca. Shumë të mirë, faleminderit shumë. Ja ku jemi sërish bashk. Aventurat vazhdojnë me të ikarimin e mundësive të të ftuarve, me shumë zell për disa pikë nga kapitenët, me orkestrime marramëndëse nga orkestra dhe me zërin e Fifit që i jep adrenalin publikut dhe heronjve të prapaskenës, po deshit ju. Mua! Dashur miq, e shtuna mbrëma, merrje tani me mua që uroj mirëseardhjen të gjithëve në emisionin të preferuar, jo vetëm timin, tuajin, të gjithve në Chicago's Luan. Si që dini, çdo fillim jave në Chicago's Luan hapet ndryshe. Çdo herë flas për një ngjarje, për diçka që ka ndodhur, por këtë javë mendova thash me vete për çfarë të flas. 5 ditë nuk kemi parë. Jemi në një fillim viti, çfarë ka ndodhur në 5 ditë? Dhe mendova të bëj një gjë ndryshe, një gjë që prezantuesit dhe televizionet shqiptare se kanë bërë ndonjëherë. Si thonë ju, mos të flas për asgjë fare fare unë. Për hiç. Ja. Asi këtë ishte vërtet. Çka e vërtet, nuk foli fare. Ok, nuk hapet emisioni kështu, po bëja shaka. Shaka. Mirë, më erdhi një ide tjetër, Po sigur të hapu në emisioni duke folur kinezqe. As kjo s'është bërë ndonjëherë. A ti nga punga tia, e pi nga tia në kua. Më falë, si për këtë e gjë. Si për këtë e gjë. A pi nga tia. Publiku e ka kuptuar, dhe kjo është Luana në shtëpi vetëm. Kjo është një gjuhë që unë e zotëroj në shtëpi kur jam vetëm. Tanga mja? Tanga, tanga. Vetëm pra në shtëpi vetëm. Me qënë se ka nuam tek Manushi, me mbroma Ed Manushi, me mbroma Gent Azizi, unë të e apë shtu pa të nasi fjallë në te, për faleminderit shumë që më kuptuat. Manush, di një gjë, që ti vdes për hapjet e mija. Dhe unë nga mendosur që në fund të sezonit, me qenë se ti i do kaj shumë, përfshirë me këtë kinesën që të të mësoj pak, dhe shkruaj të gjitha në një blok, shënimesh, jo të ndendimin dhe të të adoroj. Jemi dhe akord me këtë? E ke, je shumë brapa. Që jam brapa? Unë po prodhë një antologi të hapjeve të tua. No! Dhe them të këthejm në lëndë studimi për shkollat e mes. E kur publikohet kjo, u shkën para ata. Dhe dhe jemi në diskutime me Ministrinë e Arsimit, po 5 ditë të 2018 pa ty është si 5 vjetë. Shqyqyr që erdhe, shqyqyr që erdhe ti, publiko dhe gjithë bashkë. Palim dhe i qumë, Manush, Gent. Po vite këti pas buluar dëftuarit, sepse? Manush e në gjdo hapje timen, mbaj mënd që më ka bërë komplimente për herë. Dhe unë jam shumë e lumëtër. Kur do e bështja të tëndin se vdi që e mbarova? Ja, e bërë e kuqe flak, skuadra kuqe. Më kap një pak, unë jam dhurata. Okej, që ndru aty, Gent. Nejse, Genti, gjithshka që do është pikët, kështu që do e diskutojmë, me realimin në kohës. Edhe lojt. Shpresoj që në këto 2018 ka arë ndryshe dhe nuk do zieshaj shumë e mua për pikë. Jo. Dhe unë premtoj që zëmaj hatrin e Manushit. Jemi regullë. Ta shojmë. E rëtishme është që ti të mbetesh deri në fund një dhurat. Tani, këkës të sonte. Sonte kam një loj dimrore. Një skuadrë e cila vjen nga Alpet, nga Bjeshkët, nga Malet dhe nga Fushët një kolësisht. I madhi i të mëdhenve. Reperi Lumi Bi. Lumi Bi është me në sonte. Por nuk mëron me kajtë. Mirë se erdhe. Sepse sot kemi edhe një personazh tjetër, të dashur për femrat shqiptare nga moshat 20 deri në 49 vjeç. O zot, sa të gjyre pas ka rrethin. Ai është Drena Bazi. Drena Bazi. Mirëmbrëma, Dren. Mirëmbrëma. Faleminderit.
Por nuk arën me kaq. Kemi muzën e re të televizioneve. Rachel Kolanec. Tani, e ka përgatitur skuadrën, si që vetëm Manushi di. Nuk di çfarë ke ti në skuadër. Dhe jam shumë kurioze. Manushi ka skuadrën. Ti prezantoj tani. Unë kam skuadrën time që gjithmonë përplasemi dhe jemi... E kam, sot jemi këshu, jo zjarë, po qatë temë, kemi ardhë mirë në 2018-ën. E, vjen... vëjre e diçka që keni bërë si skuadra James Bond, jeni të tërë me të zezë, 007 o sonte me ne, nga kush? Nga kapiteni skuadrës, Enkas. Po, dhe me? Dhe me, është këngëtar e birë këngëtari. E dim këtë. I dashu për gjithë trevat shqiptare, Ermal Fejzullau. Nëse është në formën e ti më të mirë, sot do e mbisim me humor, do të ta marrë edhe ty në këtesë. Pa diskutim, asë nuk kam gjeluzi, me afë që të qeshim. Ajo është një vajzë që e ka njësur karrierën e saj, e ka njësur këtu në Top Channel në 2006-ën, në një emision sportiv, sot është një nga gazetarët sportive më të mira që kemi, imazh në digital, ka bërë shumë reklama edhe për digitalbin, zonja dhe zotri, Ilda Belej. Unë do të vazhdoj akoma të nxe situatën, sepse ajo është një showgirl, Aurela Hoxha. Faleminderit. Aurela, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Luana, faleminderit. Akoma më tepër, akoma më tepër. Do nxe situata, Manush. Manush, ke lumin që vazhdo është me zeza i veshër aty dhe ke drenin që nuk i ndajt veshqit të Rachele. Qfar për i fleta i shumë? Se kumë të tyre, se kumë të tyre, Gjithmonë më surprizojnë regjia, faleminderit shumë. Ej, po që si u kam puthër ndë njerë nga këtu, t'ju puth pak gjithve aty, mua. Tani, kam ko pa bërë këtë, kam ko pa parë se sa të zjarët janë publiku për skuadrën e tyre. Të digjoj pak kush me i zjarët i sonte. Kjo. Mua më duke kuqë realisht. Jo. Më vonë do ju them për ju. Por hajnë duar për pik, por hajnë duar për pik. Ermali, Lumi dhe Dreni, besoj që jeni shumë mirë me vëndet të ndryshme të Europës, me geografinë, sepse u toni ka shumë e koncertet tuaja, sa i dini zaksisht. A jam drejt në këtë pik? Ta autojnë ajtë shumë sa një vetëm Zvicër e Gjermaniri. Me harta, duhet i dish Lumi, sepse në fakt do luaj me harta. Do luaj me harta në Europës sonte të Gjo Gjëza. Dhe në fakt këtë herë Gjo Gjëza në kemë sielur në dryshë. Zakonisht ndodhë që balerina në siel një ushim. Dhe të tyra juaj është që pasit aprovoni të më thoni se cilit vëndi përket. Dhe këtu jemi një soj. Epse bashkë me ushim? Jo, nuk është bashkë për ty, ka ndodhur shumë herë këtu, por këtë herë vjen ndryshe. E ti s'ke marrë dhe një të mira me ushqimin, dukesh. Kjo se vetë se prënë ushqimin. Tani, nuk do mbyllim sytë, me sy hapur, do provojmë ushqimin, por do më të regoni se cili është përbërë si sekret në ushqim. Pra, ka një përbërë sekret që nuk ndodhë që ta ketë kjo ushqim për katës që të nëjësi dhe balerina. Që nuk i përket recetës, pra. Pastaj, me këto fitoni një pik, pastaj nëse më thoni se cilit vëndi përket dhe vendosin në hartë cakt, fitoni dy pik të tjera. Pastaj du japë sfida tjera plot, po qëndrojmë deri këtu. Kur them me ushim, këmë do një ju që duhet vi. Kush? Lumi. Po ju? Okej. Kjo. Vjene Rachele dhe Aurela. Hajde Rachele. Dhe gjesh për bërë si sekret. Qëndroni këtu për banjëra tjetërës. E kuptuat lojën?
kuptuan lojën, por keni zgjedhur personazhin e gabuar, nuk marr vesh fare sepse janë shumë pak ushqime që un ha. Ka gjë të marr. Dhe mua e keni të humbur kësaj radhe. Po pse nxitoheni goca? Mos si dihet. Pse nxitoheni? Nëse ka pic, në rregull. Provojeni një herë. Okej. Eja pak balerina dhe më qen se ra fjalë tek pica. Kemë zbuluar deri tani që është pic. E zbulojmë. Falë ndërpres, ku pikë gjë ta? Këta. Që skuadrë shkjo bëjo? Do... Mana, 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 oj, mërë. Nërdo të rezur e pamje. Ajde, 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 ajde. Nërdo të rezur e pamje. Në kokus kemi lumin. I këndon Manushit. Goca. Shohim praj që kemi pic. Do e provojmë kush e provon më shpet, dhe ma gjenë më shpet për bërë se sekret, fiton një pik për skuadrën e saj. Jepi. Vesh provojnë e më sani krejt. Po, po, po. Po, Arela, po. Kape, kape, Arela. Ta kapëm, e mirë. Në rashel, qëfar ka që nuk shkon? Jepi dhe një... Bacon? Një kafshat tjetër. Bacon? Dhe një kafshat tjetër, jo, nuk është bacon. Aurela, jepi kafshat lomës të e përvojë? Ja, ja, ja. Një kafshat, jepi kafshat pisë. A më qik pisë? Qik pisë? A më qik pisë? Do të ha, do kemi ndo një përgjigje. Jo, jo. Ti ka shumë e mirë, ëh? Ju bëftë mirë. Jepi, jepi. Nuk e di, po. Shpresoj që kjo gjëja shtesh. Mos e gjë si pesh. Na ardhurja mos. Po ishte. Nëse vazhdon provon ndonjë gjë, mund të dëgjesh diçka. Aje. Recet, e ka gjetur Rasheli. Qa Rasheli ishte? Orela, se da vore Rasheli. Se da vore Rasheli. Për zotin, të kusë kishte Rasheli, ishte shumë e mirë. Po ti provove vetëm korën, në korën nuk i fusim do të në Rasheli. E ka brënda. Jo, jo, jo. Ok. Për skuadrën. Êshtë Rasheli qëfar? Nuk është vetëm korëja. Në base i një fruti, nuk e di shumë i ambaj. Nuk e gjenë qëfar Rasheli, nuk na intereson, për bërën se sekret ishte Rasheli, dhe sa jemi tek pizza, të Rasheli më duhet përgjigja nga ti. Qëfar do lumi? Kishte Rasheli? Lumi dhe... Do një sense. Jo është pizë me Rasheli, ama me Rasheli, se... E ke parasysht në Kosovë? Rachel, kujti për këtë pizza? Me copë Rachel. Italis, ko zjedhim në Itali? Zjedhim Romën për ta vendosur në hartë? Okej, dakor. Zjedhim Romën. Ose... Ja ku e ke... Më të kërkoa mu me kokën mundur. Do shkosh drejt hartës, dal nga dal. Shpejtë, shpejtë, Rachel! Dimojë Romën, tregoj goli Romën, Romën, Romën. Në mes. Jo, jo, drejt. Endimon skuadra. Jo në drejë, jo për basë surprizë nga kraut tjetër. Qikë për poshë, për poshë, për poshë, aty. E kanë vendosur dhe është përgjigje e sakt, dhe pik plus. Me duartë të kitje. Po. Ate, ju lumë, ju lumë. Imja ishte, unë së duke mund kria aty dhe të haja. Dreni, sa me marak me paska e Rashelin. Jo, dhe është ta me ndimu se e di sa kështë kështë shumë pik, po për pik bëhet gjithë kjo. Po të regon që është gentleman. Dhe vetëm për pik. Tani, Manush dhe Gent, me qenë se jemi tek pica, fitoni më shumë pik nëse... O, zotë, se shqevi ke këto situatat. Nëse lume e anë picën. Nëse, jo, jo, pica i ku, arroj një picën. Zotë ke surprizat të papara në emision. E di, ka nisur... Se skal vetëm diskutime brënda lojt, po ka dhe shkëmbime. Dua shkëmbime nga ty dhe Gentit tani, sa më shumë lojë pizza që më të regoni, a shumë shumë merë një pik dhe fitoni pik. Me radhë. Okej, Napolitane 1, 4 djatërat 2. Jo, më radhë, më radhë. O. Jepi. Kapriqoza. Jepi. 4 djatërat. Manush. Williams. Me rukole dhe përshut. Kush ngell digjet? Shakespeare. Margarita. 4 stinet. Tironse. Margarita. Pis Tironse. Jepi. E dim në nësë është sakë i kapuar. Fungi. Me karqof. Peperoni, kalcone. Do mbaroni ndo njëherë, sa shumë pizza t'i keni. A, pomodore basiliko. Kante. Al publiko. E mbyllë këtu svidën se nuk mbarojnë. Nuk do i zburojnë pikë tani, por do pyes dhe njerë publikun tani, do luajmë të njëtën loj, por me tjetër ushqim. Kush do vi? Si u t'i gjova? Ermali nga ana e skuadrës të kuqe dhe Lumi, do në publikë nuk mund t'ja pish. Kreshera me mërë pjesin. O ti, këpë më në zonë skenarin. Tani, si keni mardonit më ushqimet, këtë ju pyes, e kisha fjallën a gatuani? Me gatu, si a thëmë shumë veç për mi hongër krejtë. Lumi! Ja, kusho, edhe një. Asënë me gatu zdi me ongër po. Do hamë diçka, tani. E si atë balerina, që është veshë shumë bukur. Dekë për bukina, hajde. Po, tani.
gjeni, e njëta situatë është dhe për ju, pra duhet më gjeni përbërësin sekret. Si që shini është strudel. Por ka një përbërës sekret. Unë them që ti lema ato pyrun dhe thikët dhe ta marim dhe ta hajmë kështu si që është, sepse kush e gjeni pari fiton më shumë pikë. Mjë që ma mori u shimin, ma mori dhe vëndin Ermali. Me porre, me porre. Me preshi, themin e. Presh. Dhe ka thënë Ermali i pari. E ta Ermali, e ta Ermali. Qa ishe, me qa ishe, me? Po si është, shkon? Me presh. Shkon? Ka zanë? Pas ka dhe shëqen. Po, se ka edhe dhe qe që sa këtë të presh. Pas ke një kryp me shëqen pas. E dini ju quna... Dhe na i thojnë, e pas ke kryp me shëqen. Që do thot? Në kuptimin kër kohë pak, adin, Ermali i thojnë, kryp ma do buk me shëqer. Okej. Ermali, mos unë gopni, mos unë gopni, se kam një sfit për ju pastaj. Leni u shimin, më thoni kujtë përket strudeli. Franca. Franca, Franca. Franca, Franca. Jo, jemi gabim. Austria, më. Jemi gabim, më jepni dhe një përgjigje. Gjermani. Valo, strudeli. Gjermania. Austri. Austri. Austri, ka thonë lumi i pari. Një pik për Ermalin dhe dy pik i fiton lumi. Nëse, jepja lumit. Nëse ta një e gjenë në hartë. Ku Austria më së të mështërën. Si për Italis. Qa të të... Ide se më se nga drome Zvicër. Lumi, gje Vienën, Vienën. O, dreni, për Rashelin dole, ditë pra të për Lumin. Dreni, dreni. Me qënëse që nga për pik. Ti dojt i gjimërët Austrisë, shpeden? Pa, lidhe. Bravo. Jo, jo, Lumi e jam e mua, jam e mua. Mund të futem në mes të lutem. Më tha që ju ka marrë uria. O, ditë që më valoj. Vdishët. Dhe ne, me qenë se duan plësojmë gjdo kush shiftuar i kërkon, dhe t'ju mbaj mirë, sepse kemi shumë sfidat e tjera, du japim për të ngrën. Madje, madje, kjo është një sfit që fitoni 4 pik, por jo kështu thjesht. Kush e hani pari? Strudel, pa presh, por mere qelë si që bëhet zakonisht. E si atë balerina? Lume, ki rastë, lume. Dëshmoj e vetëm. E zbulojmë. Ja nisim! Asgjë, arroj këto, o zotë, gjithë fiksojnë ma atë. Kusha anë i pari, fiton 4 pik. Ermali, Ermali, Ermali. Uj, cili pak uj. Shome ame, be nuk ha asgjë. Cili pak uj. Ej, mund t'ju ndimoj skuadra. Hajde, hajde, mund t'ju ndimoj skuadra. Digi, drin. Dren, hajde, mund t'ju ndimoj skuadra. Hajde, ndimoj skuadra. Ama gjyshe. Ndimoj skuadra, bëbë. Po, ndimoj skuadra. Shpejt. Kresora me marrë pjesë. Ja ujaf juve. Ja ujaf juve. Dreni, gjithmonë duhet një dhe Rasheli që të vysh dhe ti? Ne e vamë ndërmë lënë. Katëmoj. Marrëve? Aurella si të sopa, Aurella si të sopa. Ufeti gjithë pjesa. Ua, ma mori dhe time. Mere, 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 mere. Qika, nuk e ka marrë. Falinderit. Ulemi shpejt në shpejt. Keshë të qërën taj. Shumë amë. Keshë të qërën. Falim dhe rëtë orkestrës, 4 pik janë të fituara nga Ermali. Do të pastrojmë Ermali, mos kif pa. Qërë janë mali kuën fume. Të bëvsh mirë. Lumi, më letë të them që përgjia jote e hartës ishte e gabuar dhe nuk fitove 2 pik. E ke vendosur në Zvicër, më thanë. Dreni ka vendos. Dreni, po t'ishe Rasheli, do e kështë vendosur sak. Ok. Sa pik jemi, shojmë pak sa pik jemi në këtë situatë. Si thuat i gendë, kemë bërë logarit 4 me 3. Më letë të them që jemi 1/10 me 8 për të kuqët. Tani, gjatë prapaskenave të emisionit, besoj që ju takuat me shumë njërës të stafit tim, apo jo? Disa ju të rëguan vëndin ku dërini, hyrjet, gjitha këto... Kena pasko, me bo lavë... Keni pasko, ndërko që unë, që përbëja unë? Edo unë duke bërgati isha, Ermali, s'ka nëvejtë ma thua e shpare me ironi. Ermali, në ngri është okej. E di shpare nga ndonë dhe këtë stafit tim, kanë ërë dhe kanë folër me ju, ju kanë bërë mua bet, ju kanë marrë me të mira, disa vajza me quna dhe disa djemët me gocat, dhe ju kanë zbuluar sekrete, që ju i thatë vetë, por nuk e dini që unë do i përdojë për emision. Jemi gati të digjojmë sekrete, apo jo? Surpriz, kjo është dhe surpriz. Kjo është surpriz, e di që është pak! Kjo është surpriz, jo. Jo e në zeshme për të tuarit, por... Ka se... Vete bilë në shumë të shqetsuar.
Kështë të shqetësuar. Hilden e shoftë të shqetësuar. Hilden. Po, Hilda, çfarë ke? Keni sekret që zuhet Adi? Zvolja fare me të Manush. Jo, me stafet, me stafet. Mos të provoko nga Manushi, mos të provoko. Atërë, do them, si funksionon kjo loj? Quhet sekreti, unë do them një sekret të skuadrës blu, skuadrës së kuqe, e ka bërë detyrë që në tablot që i sjellin tani balerinat, duhet të shkruani emrin e një nga personazheve të skuadrës blu që mendoni që i përket sekreti. Pra përball njëri tjetrit. Janë sekretet e gjithëve? Jo, është një sekret. Një sekret. Pra ju duhet shkruani emrin e atij personazhi që mendoni që i përket ky sekret. Okej. Nëse shkruani emrin e sakt fitoni një pikë dhe sa më shumë që do të shkruani këtë emër të sakt do fitoni më shumë pikë. Më dëgjoni me vëmendje, në rast se keni të katërt emrin e sakt, ky është një jackpot dhe keni fituar 10 pikë. Bravo. Me cilën do të shkruaj? Nuk lejon sugjerimet, ktheuni pak me kurriz Genti dhe Ermal. Jo, Ilda ti bie ti është përballë Ermalit, se duhet kthesh me kurriz me Aurelën. Ju kam më të lehtë të menaxhoj 2 sesa 4, kështu që kemi gati për sekretin. Ka qenë futbolist 6 vjet. Jepi, shkruani një emër pa u menduar shumë. Shpejt e shpejt. Vazhdo të më shkruaj. Gendi e ka shkruajtur të vetin, Aurela e ka shkruajtur të vetin, e kthejmë nga kamera. Hilda, kthej nga kamera, Ermal kthej nga kamera dhe ne lexojmë. Genti... Jo, duhet vishë skuadrës tjetër. Skuadrës tjetër, një jemi skuadrës tjetër. Ka qenë futbolistë. Këtë gjithë të qenë atje? Lasheni ka qenë futbolistë. Oke, jafi të dhe një mundësi, Ermalit. Pa e në gjuhë pytin. Ermal, shkuaj një emër të skuadrës kundërshtare, kush mendon? Pra ka qenë futbolist për 6 vjetë, është sekreti ti. Rasheli. Shkruaje. Genti thot Manushi, Ermali thot Rasheli. Hilda thot Dreni. Po mi mund tjetë për të nga truar kjo. Ka qenë futbolist Rasheli. Dhe Aurela thot Rasheli. Rasheli. Pra kemi dy Rasheli, kemi një Manush dhe kemi një Dreni. Dreni. Jo tani, tani e thak, tani e keni thonë tuaj, mos fshini, mos bërë me ide. Jam e lume, lume, ti jim e rrath. Kuj ti përket kjo sekret? Aty... Po mund të thoni. Aty vetëm një me vesh nga futbol. Dreni. Dreni Avazi ka qenë futbolist për 6 vjet. E një mirë Dreni. E një mirë Dreni. Jo, e pe konstruktin e futbolist. Kemi pas luajtur bask. Se i gjete i ta, shpa të përës të soshë është Dreni. Po, se ka fizikun, kam përshtypjen e kanë quar me zorë në futbol. Dhe pas te ka kuptuar se të farë ambicje ka kësuës. Jo, së më kanë shumë me zorë, së më kanë shumë me zorë. Jo, po pse e le atërë, së përja. Në futbol, unë jëmë konë topi. Dreni! O, lumit, o lundën për ty të kërë thua ato perlat që thua, që të gjojnë të gjithë sala. Dreni, pse e le futbolin? E kam lënë se pas taj kam pas prioritetet tjera, po së është që më kanë shumë e zorë. Edho në kom qenë futbolet, Ljoma. Mi mbisë, ishte përmë sa ka, i bje që pasioni vërdit e shumë muzika. Edho në kam qenë futbolet. Pas taj. Edhe ti ke qenë edhe kjo është një sekret e joti, si e këtën stabit im duke. Ja, 3-4 vjetë. 3-4 vjetë, po ti pse e le? Po po, shumë dorës ma. Më duket se e tha gjithë të për ta thënë të përgjigje. Më kapim. Kemi shpërndarë tabelat tek skuadra blu dhe sekreti i përket një nga personazheve të skuadrës së kuqe, kjo që do të them tani. Do ktheheni kurriz me njëri tjetrin, pra i bie që vetëm Lumi dhe Dreni të jenë përballë njëri tjetrit, sepse po, përballë njëri tjetrit. Ashtu. Ja jeni gati për sekretin apo jo? Mos kopjoni Rachel, çfarë ke qenë ti në shkollë, kopjace? Kthehu me kurriz, me kurriz, me kurriz. Atëherë, ka humbur në një park lojrash kur ishte fëmijë. Kush? Shpejt e shpejt Manush pa u menduar. Ka humbur në një park lojrash kur ishte fëmijë. Ermali. Shkruajeni, shkruajeni, mos pa thoni me Z. Shpejt e shpejt Manush. Pa sugjeruar me publikun dhe me njëri tjetrin. Po. Ermali. Okej. Pra, Manushi thot Ermali, Lumi thot Ilda, Dreni thot Ilda, ja, thash po dile për balë këta, marrë me një tjetërin. Dhe Rasheli thot Aurela. Kush e ka pasur këtë sekret? Genda Zizi. Shko u në vartë. Mas kuloni. Po unë duke që mi i prapt, unë ka që një vajtë. Pra një pik e fituar, vetëm Rasheli ka mundur që ta gjej, është Aurela, Aurela.
kurioz. Si humbe? Luana, fëmijë kurioz. Duke parë, duke kërkuar humba. Po më gjetë, më gjetë në shpejt. Po brapa ku shkoje që çfarë po shije? Kaq. Po gjithë lodrat, çdo gjë që shikoj aty më kuriozonte, duke parë më shumë, humba, nuk ndeta në një vend. Fillove çaje? Fillove çaje? Sa vjeç ishe? 60. 60. Çaj pa humbur, mendoj. Mirë, më thoni pak sa pikë kemi fituar këtu? Sa pikë, sa përgjigje të saktë kishit ju? 1-1, pra 1-1. Se nuk gjej. Edhe Rocky, Rocky. 1-1 jemi? 1-1. Po mendoja skenën e humbjes sa urin. Pra jemi me pikë në këtë fazë 12-9, nëse jemi 1-1, nëse nuk gaboj. Dhe me qenë se jemi në fillim dhe çdo i ftuar do të ketë sfidat e tyre për të përmirësuar gjendjen e skuadrave, unë them që si fillim ta nisim me të kuqe, se edhe jam veshur. Ej, ju e dini që unë kam premtuar njerëz që do vishem me të kuqe për të mbështetur kështu skuadrën e kuqe, ha? Ja ku jam, pra një kompliment madh. Në fillim, je bërë fjalë. Ja ju iku një tjetër tani. Çdo 5 sekonda. Okej, okej, okej. Do japim një mundësi Ildës për të fituar 5 pikë. Eja Ilda shpejt e shpejt e kun. Ilda, ty të ndodhë që bën shpesh reklama, kështu që nuk e ke shumë problem të bësh reklama, të pozicionosh, ti ofrosh shikuesve të ndjekin. Varet tani po. Tani kjo është sfida jote. Pra ti do bësh një reklam në Shiko Kush Luan, do reklamosh pjatën tonë që ta blen sa më shumë, edhe pse atë pjatën e ndërrojnë gjithë ta kenë. Pjatën që merret në fund po, si... Po, çmimin. Të kemi bërë një nder të vogël që të gjithë tekstin e reklamës e ke në prompter, që mos trish mendohesh për ta kesh më të lehtë. Pra sfida nuk është që ti do të bësh një reklam, sepse kjo është e thjeshtë për ty, por sfida është që gjatë kohës që ti do të lexosh prompterin dhe do bësh këtë reklamën të ndonjë ditë. Tani pjata nuk kam reklamuar ndonjëherë, nuk janë sfida. Pra prandaj të thash që e ke në prompter, kështu që nuk është e vështirë për ta bërë, sepse do e lexosh. Sfida e vërtet është që Manushe dhe skuadra e ti, skuadra kundërshtare, do të vendosin edhe shumë sfida të vështira. Okej, por se cilat sfida nuk e dim. Sjellim pjatën. Ja një sfidë. Është pjata. Është pjata. Ti po e prek kështu në fillim pa fituar ende. Shkojmë në mes të skenës. E çojmë prompterin gati për Ildën. Ja bën reklamin pjatën një. Aty Ilda, je mirë. Je mirë aty. Nisja. Po vinë krislindjet, keni ftuar shumë miq për darkë, por nuk ju dalin pjatat. Keni thyrë shumicën e tyre gjatë larjes së enëve. Pa merak, si Shiko Kush Luan, një nga pjatat më të kërkuara të këtij sezoni vjen për ju. Ta reklamoj pak pjatën? Është e vogël, praktike dhe gjithë luftojnë për ta patur, ka kaluar në përduar të shumë vipave. Ndërkohë që të tjerët vetëm e kanë ndërruar, zgjidhni pjatën si Shiko Kush Luan dhe miqtë tuaj nuk do e vënë fare pasi e keni djegur pak sa misin. Dhe gatimi nuk e ka dalë siç duhet. Për gjithë ju që ende nuk e dini, u bëra si tema vizitrie. Si kokus lua në është idealja. Tani për... Dhe ajo ka për të arruar faktin që e ke trasuar pjata si kokus luan me një dizajn unik, fjell dhe fat në kuqa të tuaj. Ska gjë. Tani, pjata që u ble... Ka në tjetër. U bë një super lëmsh, jemi në rregull. Wow. Tani pjata u harua fare aty se së morve fare. Se shite pjatën i dhe? Së pa shite pjatën? Sa pjata kam shitur unë. O Manush, hapur Manush. Okej, ulemi shpejt e shpejt, i ke fituar 5 pikë merituara. Kishit akoma e? Brava, burë. Kishim akoma, imaginoni. Shushu që ndalova me kaq. Jo, më gjerë kjo sfida që i bëm Ildës. Do e bëni njëri nga ju tani. Jo nga cmoj. Tani kemi nevoj për muzikë të mirë nga Fifi dhe orkestra, pa si jeni ju njerë, si ju ka njësur 2018, a? A, jem ljohë shumë. Se, qëfar ke bërë, Fifi? Kom knu. A je mirë me lekët? A? A je mirë me lekët? Ke fituar shumë lekë? Mirë, mirë jam. Ka
që ka rëndësi. Do e ndisë një skenën si që kene bërë në 2017? Pora, gjithë. Do kalojmë në veshët 4. Këtë herë funksionon loja kështu. Fifi do ta këndoj një këngë për gjatë një minuti. Nuk ka nevojë ta shtymë fare pulsantin, por kush del dhe e kërcen këngën, sepse janë këngë që kanë një kërcim karakteristik të tyrin. Kush e kërcen i pari dhe më zgjedh dhe më tregon këngën që është kënduar, fiton 3 pikë. Okej, okay, kështu që kërceni, tundeni skenën. Si ishte ajo, Erman? Si ishte? Kush e bën helikopterin? Duhet 2 apo 1? Me dreni, po prit. Mirë, ja nisim me këngën e parë. Mos mu lodh sot se të shoh final gjatë, vëlla. O Dreni, më fal, po kënga Makarena kështu kërcehet? Po bravo, kjo është Arsheni do. Kërcehet si dush ti. Kush kërcen Napoleonin? Hopa. E zbuluam këngën, është Makarena dhe 3 pikë ka fituar Arsheni për shpejtësinë. Kërceve këtë drejt, për duhet vishë para. Të zesh vëmën e para. Atër direkt të vishë më shpejti, dhe një skenë. Po. Oke. Kjo është kënga e dytë, kush del më shpejt në skenë. Aurelia. Fifi. Dori prap Rasheli. Ska s'ka ku tema jo, kush dhe një parë. Por ashtu e kam përcaj për... Treni, më duke se këtë këngë duhet kështë kërcyre ashtu. Pse s'dole? E nga troj, e nga troj. Ne nga kapi... Në kapi adrenalina, ha? Ne një vend saktuar nga kapi një utim dhe të tre u vendosim duke parë. Tani, kërcim Ermali nga cunet, që shumë me ndeshë të japim Ermali, tas mua së Raselit. Keni një këngë të tret, që që kërceni të para në mes të skenës, edhe mos keni tur pare. Raselit, pa dajti le para. Raselit, do me ide. Pa dajti le para. Jepi Fifi. Uopa gamme. Sexy lady, oh, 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 Wapa Gangnam Style, eh. Sexy lady, oh, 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 Wapa Gangnam Style, oh,
Zakon, po, e di, ma, ti, se më vjen të them Manush sonë të ty? Më gjithë bon Manush. Qfar ke ti sonë të gjurë të them ty Manush? Nga tre kratë, dhe më thënë e pas kam këshu. Qfar ndonë me këtë duratën gjen ti? Se prandaj po të dritoheshe? Atë, loja zgjat 3 minuta 30 sekonda, duhet ta kalojmë duratën, kur japim përgjigje sakt, ta kalojmë kundështarit. Dhe duhet t'i japim sigurisht përgjigjet shumë shpejt të sakta. Dhe kujt i plas, ajo gjë, kujt i ngel në dorë, që plas. Çfarë ndodh? U mbet 5 pikë që i kalojnë skuadrës tjetër. Që t'u jap pak forcë tani, t'ju them pak se jeni me pikën 18 me 17 për të kuq, pra për një pikë diferencë. Forca Lisen, forca Lisen. Forca Lisen. Forca. Ilda. Ilda, mos do sta Ilda. Jo, mos e drejtot. Mos e drejtot. Ajë, duhet mbaj lart. Mbaj lart sepse kur plas ajo. Nëse nuk më jepni përgjigje të sakta, nuk kalohet dhurata. Jemi gati për 3 minuta 30 sekonda ko, që fillojmë tani. Cili është artisti shqiptar që zotëron shumë rekord e Guinness për mozaikët e ti? Emrin. Më tua një emrin. Mozaikët. Më tua një emrin. Mozaikët. Më tua një emrin. Më tua një emrin. Futja kot. Marin Barleti. Nëse nuk e emër... Ska pyetje tjetër? Më duhet më një emër nga kjo pyetje. Gent Azizi. Sa mirë, strati dhe dhuratën e mban, qëfar kafshës që ndronë në përkenarën e eroj gjesht ka Sirot Skënderbeu? Êshtë dhia. Bravo, kaloj. Si quhet princesha e famshme Gjirokastrës që i ka dhënë emrin edhe kështjellës? Argjiroja. Kalojmë. Sardelia thuhet që ka marrë emrin e një ishulli italian ku edhe është peshkuar fillimisht që quhet? Është Sardenia. Bravo. A është viti 2018, vit i brisht? Jo. Kalojmë. Në dhjetor të 2017, cili grup rocku ka dhënë një koncert në metron e Berlinit për të promovuar albumin Këngët e Eksperiencës? Drena Bazi, Drena Bazi, grupi Deni. Drena Bazi, po, po të quen. Cili grup? YouTube, e kajdojmë. Mos për kapë kamra shumë. Duke ju referuar gazetës zyrtare të Vatikanit, ca papë kanë qenë më origjinë shqiptare? 2. 4. Si quhet ëmbëlsira italiane, emri së cilës përkthjet më ngrilart? Tiramisu. Eci, afërsisht sa është pesha e një gjyleje në atletik në disiplinën e hedhjes së gjyles për meshkuj? 7 kile. Deri në 8 quhet. Esakt, kalojmë. Cili emër është i ndaluar me ligj që prindërit ua vendosin fëmijëve të tyre në Rosario të Argentinës? Muhammed Gjeta? Jepi një emër, çfarë duash? Eros. Messi, e mbajmë. Sa antar ka orkestra e mrekullueshme e Shikoku Shluan? Sa? Sa antar? 6. 6 dhe ne kalojmë dhuratën. Pejtë për gjithë. Më duaj emrat e këngëtarës dhe saksofonistit. Gati ta thash emrit. Keli edhe Fifi. Kalojmë. 1000 lidhetarë është të barabartë me sa metra, Manush? Manush, më të më bërë e prejtë. 1000 e... 1000 e 3000... E 852 metra. E, bërë, bërë. Mbaje dhe s'kemi replika. Si që e segmentet e rrugës ku këmbësorët janë të sigur të kalojnë dhe kanë prioritet ndaj mahinave? Jatë. Jetë e bardha. Të thash? Siri është grupi i famshëm anglez që këndon Let It Be? O Beatles. O Beatles. Ok, The Beatles. Cila është motoja e kombëtarës së Shqipërisë e shkruar edhe në panel? Ti? Ti si prima e mbajnë e ti është motoja e kombëtarës së Shqipërisë e shkruar edhe në panel? Ti jep një moto shfarë të duash për Shqipërinë. Ku që zi jo, është ti Shqipëri më jep nder. Dhe në galojmë në pyetje në radhës. Si thuhet shkurt tun gjatë jeta? Ju e përdorni shumë. Tung, kalojmë. Në cilin vit u shpall misi i parë shqiptar Miss Albania? Kjo është pyetje për ty, mos më zgjenje. 1991 kur kam lindur unë. Një filozof dhe shkrimtar i shquar evropian që ka jetuar në periudhën e rilindjes evropiane, një ndryshe me emrin Erasmi i Edip. I
U te kotë, Aurela mbaje kotë. Jepi, njemër. Njemër. U e shpejt. Kotë, futja. Së duhet jem kështë. Ka për tani me rëndësi po duke shmija. Ate së Ermali. Rotterdam. Nëse përdorim termin një duzin, kemi të bëjmë me numrin. Me numrin. Si dhe njerë përjet. Nëse përdorim termin një duzin, kemi të bëjmë me numrin. 20. 12. Si quhet procesi? Po 20 ata është pse gatrove, ti 20 ja thash. Aurel, vëmendje, sepse tani do të plasim. Ja puta kot, fiksiste. Kot ja puta. Sigur ka dhënë shumë kohë. Bravo, Aurela. Ti ke dhënë 5 pikë plus. Më nësi po duke të bukës, të bukës. Bravo, doja ta merr të Manushi këtë dorë që të ketë çik kompetencë. Milja brenda. Sa shkuam? Lexoje pak Manushi, sa jemi? Jemi në një situatë dramatike, 17 për të kujt dhe 23 për skuadrën e intelektit. Kështu si qemi, unë mendoj që kemi ende sfida për të marrë veten të kujt që u demoralizuan me njerë, madje të kjo sfida tani, që është se kush e ka përcantin i pari, është mundësia shumë e artë për të fituar shumë pik. Sepse kush për gjithjet fiton një pik për se cilën, për çfarë përqesh ka i shumë anush? Komplimenti për kapelen. Më shkon shumë kapelja, si dhurat fre? E pa Luanave kapelen, nuk i që vendoni ju, po më ndukët. Ta mam një dhurat e konfletuar, një dhurat e konfletuar. E, a mund ta e shkët gjithë një të shumë Dreni, shumë va, do të zhvishesh? Po të zhvishim direkt, Rashel, zhvishe pak Dreni sute. Muzika. Me muzik pak. Mjafton. Ndihmojmë shokët e skuadrës ne. Gjithsesi ska përtaj këmishën nga i çiki. Po duket se kjo që nga për shpejtësi gjithmonë e para. Shpejt e ka zhvesh. Pa. Genti, te shikoku shpërgjigjet që do luajmë tani, kush do të vi nga skuadra jote? Aurela. Aurela, Manush. Kush është skafta jonë, Rasheli, direkt? E shpejta. Okej, Aurela dhe... Luana, po? Një sekundë. Po? E ke lënë shumë herë Manushin të moderoj. Ue, si e ti... Atere, për parë kondi... Jo, një sekundë. Kështë i propozim gjimnazë. Keqe, për parë kondi... Propozim... Pali minut, o gose, pali minut. Gose, pali minut. Gose, pali minut. Po, se kështë apërë, Luana, një sekundë. Numër e telefonit. Ti sërën, më sa gjonë. Po, pak të ko mund të moderojnë prap. Tani... Do da moderosh ti, po jo da mash mirë skuadrën tënde? Jo, absolutisht. Okej. E, bëgjo, se në lini zemë shukon gjera tjera. Nga të më prapë, duke të shnatë kuptim. Si që e kjo kultukë prit njëtë, nga ime dhe kamë në këshu? Ajde. Po shira atë që maj kultukë im? Po, shumë i rahatshëm. Shumë i rahatshëm. Po, u rahatua fare. O, një sekundë jetëri. Hajde. Po, për qika. Mirë tishe ti, do më bëllëm shprapë. Ate, kjo është skenarje? Pa, shumë mirë. Lojën e ditani, shpjego regullat që goca duhet të kapin pulsantin e para. Mos e lexo. Atëre, pa e lexuar fare, po ja shpjegoj. Po ja shpjegoj. Duhet po, kush e ka dorën më të shpejt, vetë përgjigjet. Përgjigjet vetë jenë të sinqertë. Okej, Rasheli. Por dorës. Më shkap. Po shpejtësi ishte ta pavë. Rasheli. Gjithë nuk duhet mbaj me hatër asnjëri. Atëre. Pyetjet janë të thjeshta. Okej. Mosha që keni dhënë puthin e parë. 15 vjeç. 15 vjeç. Oh, moderator mos u uto, moderator. O moderator mos u uto. Me kë? Me dikë. Me tezë. Okej. Çaj emisioni kësaj radhe. Okej, gabimi më i madh që ke bër me Photoshop. Gabimi më i madh që kam bër me Photoshop, kam zbarr fytyrën më shumë se çdo. Okej, po jesh sakt. Ah, jemi në rregull. Jeni gati?
një femër të njohur shqiptare që nuk të pëlqen. Që nuk më pëlqen? Po. Ajo Aurela Hoxha, shumë antipatike. Po, po, po. Lejohet. Lejohet. Po pse, pse nuk pëlqen? Nuk pëlqen antipatike, nuk e duroj dot. E duroj dot fare, ëh? Para pas shqyrës apo jo? Ëh, as televizion, as para pas shqyrës. Mirë. Nuk quhet kjo, duhet thotë emër vërtet. A, emër i vërtetë është. Emër i vërtetë. Si ti quhet? Jepi Genti, jepi Genti. Shpejt, shpejt. Një mashkull i njohur shqiptar që do doje të ishte yti. Po, e mbajti dorën kështu, s'mund ta bëja. Unë e shtypa tani. Po, nuk mund ta vazhdoj dorën kështu. E shtypi, e shtypi. Okej. Po them ty. Mua, jo, jam i martuar. Jo, jo, kam 3 fëmijë. Sa problem është dëshira ime. Kam 3 fëmijë. Ora se. Ora se. Ora se jo dorën këtu, se mund ta bëja para te. Okej. Atëre, shpejt, të dyja shpejt, ëh, kushtet bëhen shpejt. Cila është më e bukur nga ju të dyja? Modestia, modestia, a mota modestia. Pyetja tjetër. A keni të dashur? Po se jo, duhen si përgjigje. Keni të dashur? Po. Si e ka emrin? Është e shkruar këtu, si e ka emrin? Rasheli. Okej, ta emër, ta emër, çon si ka. Rasheli ka gjuput betezë, s'ka rëndë. Shumë mirë. Sa shpesh ja kontrolloni fshehurazit celularin të dashurit? Gjithkohës. Po ishte dashurit? Asnjëherë. Si kemi. Dakor. Sa mori vesh. Dhe pyetja e fundit është pyetja e fundit. Gati të dyja. Një emision që do doje ta drejtoje ti. Mos thuaj Shiko Kushluan se... Procesi sportiv. A, të dyja? Të dyja, po. A duhet të them një emision që do doja ta moderoja? Po. Përveç se Shiko Kushluan, a mirë. Më hamë ndimoni. Duhet një emision që gjuaj me ta. Okej, okej. E gjuaj. Ju falinderit, ju falinderit të dyjave. Ishë shumë të sakta. A fitova që? Shumë falinderit të Luana. Faleminderit shumë. Ka një arsye pse karriera është e gjitha për mua, sepse këtë lojën do ta luajmë sërish për të numëruar kështu pikë të tjera fituese për njërin nga skuadrave. Kush vjen tani? Erdhi Lumi Bi. Përballë Lumi Bi. Përballë Ermali, dy shokët e ngushtë. Ermali. A vash tani jo kështu, njëri tjetri. Këtë e kam vet. Faleminderit shumë. Çeka komplet me Iles. Manush, lojën e njëjta, sot më shumë. Lojën e njëjtë. Apo? Po. Kush e kapi pari jep përgjigjen i pari dhe kështu fiton më shumë pik. Hajde paraj. Për hajër. Nëse do bëshe i... Jo, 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 jo. Nuk bëhet me Ile që e në mes. Ja, nisim. Nëse do bëshe i padukshëm për një dit, gjën e parë që do bëje. Shpejt! I padukshëm? Qërë do bëje? Isha bo... Isha nejtë nëse i kundruon në robat. Të femrave të meshkëve? Ja, të bëj. Ja, të lezve. Të lezve. Ja, po isha bo. E the tani, tani maje, tani e the. Ti do luash, apo do rishosh Ermalin, sa i bukur është? E më shoj në herë, se ta më shoj në ditën. Në po di që amë në shpo di. Që e në herë, se me Lumi, vëmëndje, dy gjyra që nuk të përqenë as pak të karakteri personit për balë, të Ermali, pra. Hajde, Lumi, di gjyra. Falj, falj. Por, vëll. Barku edhe qicat. Do t'ja këthesh? Jo, mirë. Ose të gjinjën të. Like e ko. Cili antari skuadrës kundërshtare të duket më pak i shkathët? Gjepini. Qysh? Cili antari skuadrës kundërshtare të duket më pak i shkathët, që s'po e jep shumë vetën në loj? Njep një emër nga këtat katërt. Kjo është i shumë e shpejt një herë. Me këtë mos e kruj. Me nga dalësi kush ka lidhje. Treni pak ma është ma stafës të ma. Cila është kënga që të përqenë më pak nga repertori jytë? Imi? Kush është typë? Po si di cila, mos përmë kujtojnë kënga e mija. Pa të të vjetra. Ajtë, kënga e fundit. Kënga e fundit që është? Kelle. Kjo që sa po lanqove? Po. U që që. Po që kërë përmë kujtojnë? Mirë, hajte. Reklamë, reklamë. Trego shumë mira, përri gjo marketing është i mirë, që e ecim. Më thua një emër të njohur shqiptar me cilin kender prer bashkëpunimin. Kaq kisha një herë, pastaj ju them tjetrës. Asnjë? S'keni një emër? Lumi? Lumi?
Kam një shpresë që të thuash diçka? E more veten, por e ndalove? Deri në 2020 duhet të kthem një përgjigje që ta mbarojmë emisionin sot, nëse doni të ikni nga ky emision. Hajde bir, hajde. Kush? Uaj more Ermali, thua një nga shokët që kesi su bonami se do të flasin prap. Ermali. Digon. Hajde lumë shpejt lumë, na e pikët. Vigani. Cili prej të dyve ka pasur më shumë sukses me femrat kur ka qenë single? Ermali. Lumë. Ermali ishte këtë femrat e kam postuar. E dashuronin e di, e di, e di, e di. E shkuar e harruar. Hec, gjithë bashkë. Ndëra e këndosh pak të këngën? Ermali. Si ta kur kam njof, nesër të harrofsha dhe kur mos kujtofsha se unë të kam dashur fort. A di sa të kom dashë mërë Lumi Bi? Ema Krizullau, Lumi Bi që në mua në Shikokush përgjigjet, falim deri të shumë. Falim. Ema të falo bën? Po të përqen. Po të përqen, ku do e vendosje? Dhe ti ke falim. Okej. Okay. Ne jemi gati, wow, qëfar rrëtullimi sa për bëra. Ne jemi gati të qojmë pak sa pike me rëmbyrë tek Shikokush përgjigjet nga të dyja skuadrat, nga të dy personajët që luajtën. Dhe shojmë tani. Jemi pra me pik 26 me 30 dhe tani ka galuar në avant skuadra blu. Dhe do luajmë një tjetër sfit nga skuadra blu për të fituar 5 pik. Dhe me mua do vi tani Drena Vazi. Dhe lutem ma lë Dreni se është një personaj nga cili kam zbuluar gjëra sot. Ti, ose do më marrësh mua një pjesë moderimi të skatë. Vetëm sot, një pjesë. Drenit, që në Shikoku shluan, dhe e gjejmë një nuse. Dhe më mjesë ma nushe, nuk e moderon një rikëtë. Eja me nushe, ja. Drenit, dhe në tri shqiptare për sot. Ajde, Dren, ajde, Dren, ajde, ajde, ajde. Me duar të rëgitje. Ajde. Se më shtu, apo? Gjus nga mu, gjus nga kamerat. Shpigoj e pak lojen Manush. Me Drena Bazin da shurmiq, dhëndrin e shqiptarve, ka ngella koma beqar dhe shumë nga ju do e lakmonte, jo vetëm në shpi, po dhe në studio. Kemi një lojë interesante, Dren, do nëzirim, shisi qeshin gjitha, do nëzirim dza personaje femra, edhe ato vipe single, dhe do eci me eliminime. Ti do zgjedhësh duke unisur nga karakteristikat, personaliteti. Të zgjedhë atë që preferoj, apo të zgjedhë të eliminoj atë që së preferoj? Të zgjedhë është njëra atë që preferon. Dhe në thuash mbi që karaktere bënë zgjedhjen tënde. Dhe t'jesh sinqert dhe serios. Se këtu ka rezikë sot prodhojmë një martes të ardhë. Shumë serios e gjendja. Martesën e Shikoku shlua. Kiroj me personajët dren. Mi kesh atone në azgjashin dy, kemi dy personaje. Mi dis Afrodita Dreshaj dhe Jessica Berberi. Këtë do zgjidhte Drena Bazi për shoqen e jetës. Dhe pse? Kush pëlqen më pak? Jessica Berberi. Se, po pse këtë dreshe në? Kjo dreshe shumë e mirë, më që duke ma simpatikë. Këto mërë dreshe shë jo? Shia personale. Shia personale dhe zgjedh Jessica Berberi. Paska shije të shuni. Marrumi paska, vazhdojmë. Mi disë Jessica Berberi dhe Aurela Hoxhës. Aurela Hoxhën. Zgjedh Aurela Hoxhën. Iqe Jessica, në klumë të Aurela. Rotullohu Aurela, rotullohu. Oh, la, la, vazhdojmë drejtë. Mi disë Aurela Hoxhës dhe... A, më falë. Armina Mevlan. Po kërkoja emrin. Po t'i shqiptasit të dadoja. Armina Mevlan. Këtë do zgjidhje mi disë tyre dy gocave. Aurela Hoxha. Aurela Hoxha, t'lumë dhe Aurela, ja dole më banë. Mi disë Aurela Hoxhës dhe gjente i Smajlit. Good show. Aurela Hoxha. Aurela Hoxhën. Vazhdojmë me të tjerë personaje. Dhe këtu kemi Qileta Gjilagën. Këtë do zgjedhësh. Për qenë prapë Aurela më shumë se Qileta. Vazhdojmë me një tjetër personaje. Interesante dhe kjo. Ilda Bejleri dhe Aurela Hoxha. Ilda Bejleri. Iko Aurela, u rëzove Aurela. U trete. Vazhdojmë. Ilda Bejleri dhe Ylka Brada. Ilda... Këtu tani ndalë, mos në tita. Mos më kalo këtë moment ka që kolonë. Okay. Shive mirë, Ylkës apo Ildës, këto. Ilda Bejleri. I sigur? Yes. Rëzoj Ylkën. Vazhdojnë Ilda tjetë në loj. Në një finale, kjo është Elvana Gjata apo Ilda Bejleri? Ilda Bejleri. Vazhdojnë Ilda Bejleri. Dhe me sa duket, provohet qifti arë në Shikoku shluar. Ilda Bejleri dhe Drena Bazi. Hajde, hajde, hajde. Këtë i qëtë nga të... Hajde, hajde, hajde. Tani, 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 gjithë të jasë për ju. Ka
Dasmën shumë shpejt. More Ilda është e zënë, more djalë. Tani fitojmë pjatat një herë, pastaj. Kush është e zënë? Ilda. Po pse s'tregu ti? Na kanë mbaruar pjatat. Rasheli u bëre xheloze? Unë se dia që më keni. Ilda nuk është e zënë, do Ilda më shpjegoj ti tani. O Ilda, ta shpjegoj e zënë as si e zënë, që mos. Po ç'ke ti? Mos të bëjmë lojën kot. Mos e ai të zgjodhi tash. Po pra u martuam ne. Ah, do të thonë si e zan. Nuk thash gjë, unë thash u martuam këtu. Tani me dy martohesh, ti me një do martohesh. Mirë, nuk e ngacmoj më Ilden. Është momenti për muzikë të mirë për të kërcyer me Lumi Bi dhe Ermal Fizullahun, ne jemi pak në mes të skenës. Ece me Ermal Fizullahun dhe Lumi Bi. Po çuna. A ti prezantoj apo jo? Ti prezantoj? Ka kjo është Lumi Bi, ka një karrierë mbi, jo, jo, se për shaka, fuga që e njësë direkt. Fakt s'keni fa... Ja ku jemi sërish dashur mish në blokun e tret, ju nuk e keni idenë se çfarë u bërë gjatë publicitetit, Lumi Bi dhe Ermali nuk e mbaruan ma aqë këndimin, çfarë nuk kënduan live këtu? Po s'po themi asgjë, çfarë bëtë? Jo, ato, a? Nuk janë publikuara. Si janë publikuara, janë censuruara. Sa jemi me pikën ti? Opa! Opa! 26 për skuadrën e kuqe dhe 35 për skuadrën e blu. Se si a ule pak! Se si a ule! Do luajmë tani një lojë tjetër për fituar më shumë pikë. Vjen një lojë e re, quhet kujdes fjalën, se duhet kemi kujdes një fjalë. Një fjalë që do thuhet nga personazhet që do luajnë, pra dy personazhe nga skuadra blu dhe dy personazhe nga skuadra e kuqe, çdo luaj për ty Manush. Lum dhe Dren. Lumi dhe Dreni! Kuqishëm vale, me mishkuj! Atere, sigurisht që... Në ndërro, orë... Ermali! Ermali dhe po mendoja të thyem pak regullat. Thyem pak regullat. Edhe me që jemi pak mbrapa me pik, të luash ti për skuadrën tonë. Ale, Lona. Për skuadrën e kuqe, me që e veshu me të kuqe. Me që e veshu me të kuqe. Gjithë kërkesa që e nga sonë të gendi. Me që e veshu me të kuqe. Do me që e jam veshu me të kuqe, do t'i plësoj deri në fund. Të lutëm, mos exagero. Ermali, jam e muam. Quna, pozicionohemi. Unë dhe Lumi Bi në tavolin, Dreni dhe Ermali ulen, që shpjegoj kështu lojen. Ermali duhet tjetë për balë meje, sepse unë luaj me ty, dhe Dreni duhet tjetë për balë Lumit. Ndroni vëndët. Si funksionon? Unë dhe Lumi, që ke harruar, Ermali? Dhomi më kërën. Lumi, unë dhe ti kemi këtë kartonin këtu. Kemi dy fjallë të shkruara, kemi një fjallë të sakt, dhe kemi dhe një fjallë të rezikshme të gabuar, për cilën ato s'duhet a thonë se digjen. Nëse e thonë fjallën në sakt, fitojnë dy pikë. Ne do mundohemi që grupit tonë, pra unë Ermali dhe ti Drenit, të a thuash fjallën në sakt. Por nëse gabimisht i qojmë drejt fjallës e gabuar, nuk është fa jonë. Por, thjesht digjemi. Ti e para dhe unë e mësatër si duhet. Po, ma le, më të rëndën mua. Jemi gati, Ermal? Gati, që. Më ndiq. Kjo është dhe për ty dhe për mua. A dytë me njerat? Jo, unë e theme para, pasaj ti, por edhe ti t'jesht i qartë. Gëzuar. Ditë lindja? Jo. Lumi, rada jote për Drenin? Shë me thonë bërë kështu... E, pa veprime. Shkundet, tha. Shampanjë. Bravo. E, po te. Ja, e se tjetë, gjithë ka mërë me kona ashtë. Kje këndurë në gjeste? Ja, ajo mërë, gjithë ka mërë me kona ashtë. E, që ishte gëzushëm shampanjë? Gëzuar shampanjë. Gëzuar, thash. A, gëzushëm, the? Gëzuar. A, gëzuar. A, pështë që zë të një. E, dhe tjerë, marë, që zë gjithë? Pas ka hi, q Ndërsa fjalla e rëzikshme ishte verë, që të thasë njëri. Jemi këtu, Lumi. Pra kjo është fjalla e sakë, kjo është rëzikshme. Do e startosh ti, me qënë se ma bërë me hile, startoj e ty të parë. Du me e parë. A që du të shokë, Lumi? Gjepi mo. Meno, meno dhe parë. Një fjallë. Një fjallë. Pa veprime. Ta shojmë sa i gjendë, ta një drejmi.
Minjet, mi, maus. Kaq, kaq, e tha, mita. Gjathi. Bravo, be. Është kapim! E rëzikshme! Është gjatë e rëzikshme! Je djegur! Kaçkaval, fucking hell, pare. E the, po duhet agjente Ermali, mo, e the. E the, s'ka gjë. Pe gjitha të, as kjo nuk quhet pikë për ne, por tani do ndrojmë vëndet, pra, Ermali do vishtu të ma shpjegosh mua, Lumi, po ashtu e njëta gjë ndodhe vetëm me Lumin me Drenin. Këta janë fjalët e tuaja. Çka shkojmë me Lumin? Ah, okay. Do shihni të njëjtën bash. A shkojmë me klipin? Shkojmë. Jo, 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 atë, ato i e zauruam ishin mua dhe Lumi, ajo që ka Ermali është e njëta fjalë do shihni të dy. Tregoja dhe Drenit se duhet të bashkëpunoni. S'po dish më thon lidh. Jep një fjalë. Seksi. Jo, jo, jo Dreni, ti. Ti e the, okej, okay, jepi Lumi. Tha seksi. Seksi. Tanga. Po, e qëlloj, e qëlloj. Êshtë ashtu fjalla, apo jo? Êshtë diçka e tilë, po që duhet me uquit në njërë korekte. Po, vetëm një fjallë, po, jo, Ermal, mos më të galo se më galon nga gabi. Vetëm një fjallë. Po, të bëjmë ato që... E, ja, po, të apë shëky po fund, kështu ka të bëjmë. Me gjestë. Ja, ja. Unë tani me gjestë. Gjerat e bora që i veshim. Tani, me gjestë unë e kuptova. Gjerat e bora që i veshim. Gjerat e para që i ne veshim. Po. Të mbrëndshmet janë, vëllaj. Po jo, të rrezik. Rrezik shmet tash? Vesh modhe më i pongshin. Gabova? Bravo, fituma, po. Skuadra blu. Jo, jo, nuk fituat ju, se se gjetët, avashti. Nuk fituat ju, se se gjetët. Asë njëri s'fitoj. Jepini me fjallën e dytë. Dreni pare hadë të. Ermali pare. Ushtrime që i bojnë zakonisht... Një fjallë, një fjallë, një fjallë. Ushtrime, theti. Fjallë e jo të është ushtrime. Aurela më tha një sugjerim. Squats, palestër. Jo? Tren? Cenë në vitamonin. Pjesa vazhdu se... Ej, një fjallë. Një fjallë, një fjallë. Mas qafës. Mas qafës. Mas qafës. Je pilum. Bashkë kështu, është... Je pilum. Emën kësi mas qëkja. Jo, jo këne, jo bashkë. Ej, vetëm një fjallë. Kra, biceps. Kra. E qëllër, bra. Kra ishte? Po, bra. Fjallë e sakë të shkra? Kra harorë. Jo, jo. Një sekundë, e dini jo qëfarë të thot kraharor apo jo? E dim që të thot kraharor. Nuk të thot kraharor. Po mirë dhe, jo, jo. Po mirë dhe, kraho tjetër kraharori. Qest, okej. Êshtë e gabuar, ulemi. Jena shpecoj. O, Dreni. Që të jemi në regull, me këtë që të thash, e pyesin publikun, a është kraho kraharor? Nuk i vendosën regullat, i vendosë gjua. Tani do të luajmë me fytyrat të njohura. Dhe në fytyrat të njohura, kemi 16 fytyrat të vendosura në tabel, të njohura, të huaja dhe shqiptare. Ju e dini dashur që në raundën e parë, detyra e personazheve, e të ftuarve, është i t'ja shpjegoj njëri tjetrit me fjalë, me shumë fjalë, për 30 sekonda kohë, për fituar sa më shumë pikë, sepse çdo personazh ka një pikë të fituar. Do të vi nga skuadra e Manushit, vetë Manushit, se s'ke luajtu shumë këtë erë, mere dhe atë të shpejtën që ke aty. Bishën, bishën. Ajde, ajde, ajde. Shpejtë, shpejtë. Gjenë ty me këtë vish? Me Ildën. Me Ildën. Tash me dini regullat, më tërgo Manush kush do të luaj për ju, tek sfida e parë, të kraundi i parë. Do e nisi Rasheli, unë do ullë. Do e nisi Rasheli, ndërsa nga ju të dy. Tuk, tuk, tuk. Tani do të dy do të nisë. Do dy do të nisë shtik. Okej. Ulemi. Rasheli qëndron këtu. Unë ta shpjegoj më shumë. Raundin e parë nisja 30 sekonda kohë. Duhet të them vetëm një fjalë. Me shumë fjalë, me shumë fjalë. Shumë fjalë, vetëm emrin jo. Histori shumë e bukur dashurie. Vazhdo, fol, shpejt. E ka shkruar dhe Shakespeare-i. Romeo e Julieta. Romeo e Julieta. Jepi. Bravo, shpejt, Rasheli. Këngëtar shumë i famshëm kosovar që mbam për herë syze. Pyqa. Detuari. Bjond, jo, jo. Let. Ragongu, atë që e pe hidhe, s'ka problem. Këtë. Rashel. Ajde ullu, Rashel, ajde. Kanë gjetur vetëm një, në Mosgaboj, Genti më i shpejt për Ildën. Mbretresh egjiptiane. Leopatra. Bravo.
Këngëtare amerikane. Është shëndoshur pak të kote fundit, është ishë bërë. Britney Spears? Jo. Rihanna. Rihanna. Futbolist i vjetër, futbolist i vjetër. Maradona, Pele. Jo, me ngjyrë, po, bravo. O, a ishë komenton, të juve. Sako. Bravo. O, e për gjitha. Më shumë pik për skuadrën e kuqe, dhe tani, me gjitha të... Pa unë kurko, në shkojmë dhe groundi i dytë. Të cilin e luan Manushi për skuadrën blu, dhe Manushi regullat janë që ti e shpjegon me tre fjallë për 30 sekonda ko. Me tre fjallë. Këngëtare. Kosovare. Nora Ester. Lumë. E, po jo publiku, jo, mos të rego, jo, jo publiku. Ajo që tha i. Ajo që tha i. Kleopatra. Po. Babaj. Ja ti. Shpit. Sabri Fizuar. Po, jo, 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 juve, jo, juve. Nuk duhet që gjejmë nga publiku. Jo, Shkodra këmëtar. Shkodra Bujar. Ta fjallin Bujar. Komendator. Shago Hoxha. Shko. Në të fjallin. Në mund të alerë. Ja, që vire në gjitha. Ta zho, që duhet. Ilda Nisja. Këngëtar, nga Kosova? Po. Futbolist, i vjetër. Këngëtare për Kristindje, ka kënduar këngë në famë. Tre fjallë, tre fjallë. Top modele, nga më të paguarat. Naomi Campbell, ku dihun. Në iqe, në shdo dhe për titëm. Ka kënduar me Jennifer Lopez, duet. A, nuk i di, nuk i di. Buri Kim Kardashia. Buri Kim Kardashia. E, po, kuja di emi në kjo. Karam Zungu, të si gjitha të reja. Se këndjek si e abdujtuar me show biznin ti, se se ndjek të Kim Kardashian, kur ne ndjekim të gjitha. Nuk është fare ke, nuk ka... Si e fare të qëllimet të tua. Por ne, Kim Kardashian është shidhë vetëm një. Ja, ku? Kim Kardashian, ja, ku? Kujtese, të gjitha për duar. Parim dhe i qëshumë, parim dhe i qëshumë. Po e tuam bjemi shumë avash. Raundi i tret. Atëherë, të raundi i tret, Rachel e shoh që e ngritur, por po ju jap një mundësi nëse dëshironi që të zgjidhni ndonjë nga çunat për pantomime. Ai dreni pëlqen, ai dreni. Dreni bazi. Dreni e aty. Tek raundi i tret, ke 30 sekonda kohë. Duhet që fëtyra të shpigosh me pantomime, me gjeste, pa fjallë. Okej? Pa fjallë. Janë paka shumë personajë që kanë kaluar, që njofi. Jepi. Së shpjegoj të të të. Shako o gjenë. Jepi. Kujdes, kujdes. Jack Norris. Schwarzenegger. Rambo. Në mu jepi. Sabri Fizuar. Shpjegoj, shpjegoj, keko, keko. Ku shi kë? Pitbull, që se gjithët ku? Se gjithë në spjegudë. Parim të eri dren. Kemi edhe një round, edhe një dojtë të fundit. Ne Ermalit në e shpjegoj këtë round. E di qëfar guri ke martë e apo jo? Ermalit në një që bëca pantomime, i gopion ca njerëz, i imitonë një mënyrë perfekt e fare. Ermalit mos përshgë një, eja shpejt. U, i dje, i parë. Ke 30 sekunda ko, pa fjallë. Ujër Qamili. Mara e kërë. Mara e kërë. Hëtë, hëtë, hëtë shpit. Pele. Pele. Hëtë shpit. Shpelën, vlotu. Ujër Qamili, Sabri Fizuar. Rihanna. Jepi, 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 kjetër. Jay-Z. Duke të se njojnë. Kleopatra. Kleopatra. Bujar Qamili. E tam të gongi. E tam të gongi. Bujar Qamili, e tam të gongi. Bravo. E tam të gongi. Ani i dimanë të pi. Kenny West ishte aje. Do shojmë pak sa pi keni fituar këtu apo jo? Më duke se skuadra ku që ishte më mirë këtu. Pa diskutim. Si u duk juve? Pa diskutim, pa. Jo. Jo, vazhdojnë ju publiku ande të regojnë i këtyre, vazhdojnë. Ne i gjithëm gjitha njërë, të raundi parë. Ju shikoni fotografie dhe të regojnë. Genti ka njësë konfliktu në dhe për publiku, nuk të delme dhe vërti, Genti. Sa jemi me pikë, shojmë shpetë shpetë, për parës të kalojmë në një sfit.
Sfide e vërtet. Një nga kameramanët thonë 70. Se ku e gjeti këto 70? 24 me 33 për Blun. Shumëtish! Mirë. Refarere. Refare, ka shumë mërzite. Jo. Eja pak për mua, eja pak. Do të fundit e qave njerë. Eja pak edhe ti lumi me mua. A ishë 26. Maja, ku të në gjepë? Më falë. Oliana, më falë. Ne ishim 26 pikë. Përse më 7, gjithëm ne. Gjithëm këta më shumë se ne. Për zë s'ka logikë. Jo, zë s'ka logikë, rejtë. Ne më basë që gjithë më thonë që do në të barazim. Me gjitha të... Absolutisht jo. E dini ku jemi? Absolutisht jo. Jemi tek një sfit. Vjen për herë të parë që luet nga dy personajsh kundështarë me njëri tjetërin për fituar 5 pikë se cili. Lumë, në ndërë. Pra duhet rëgonit të shkathët për fituar 5 pikë për skuadrën tuaj. Në këtë ras, jeni kundështarë. Ulevi pak të tavolinat, ju shpigoj sakë se si funksionon. Hapini këto. Këto janë dy pasqyra me logon e Shikokush Luan. Kush është më i miri në botë? Prit ma, ta bëjdo unë. U të jakot. Jo nuk e di, s'pa bëj pare. Dijonim, e di se do luet kjo loja? Keni këtu pasqyra, do hapni këto kartonat. Këtu du jo të regojnë në kartona një ftyrë. Por shumë, do bërni një ftyrë se sa shumë po knajqeni këtu. Për para se ta bërni ftyrën, me duar trukitje nga publiku. Për para se ta bërni, në basi jeni kurdinuar me njëri tjetrin dhe e keni hapur, nëse do një që ndroni edhe në këmë, si tjeni më rahat, që jo shoqë që sa po shumë edhe po bini. Bërni ftyrën në pasqyrë, pastaj ja drejtoni njëri tjetrit, mundohoni mos qeshni që ta kaloni, shikoni vetën tuaj. Dytë bashkë. Njëtën letra. Pritisho nëse janë të dyat njëtët. Jo. Pra duhet të shini të dy të njëtën, ose mund të athoni me zë që ta dim të gjithë ne. Okej, fityra e një femre nga skuadra juaj. Ulni pasyrat, shini njëri tjetrin. Dytë njëtën. Lumi! Më duhet ju them që kush qeshë pari digjet, që duhet bërë njëri tjetër për qeshër. Ska më blemë, shuhet, nuk o dojgjë këtë. Ska bova unë, hecim. Fityra që bënë Sabri Fejzlohë kur nevrikosët. Fitaj. Fityra që bënë kur bënë selfie me një person që nuk të pëlqen shumë. Uri pasyra që në njëri tjetërin? Alu, këtë që më njërë? Fityra që bënë kur djemë për të vjellë? Kjetëra, banë. Jo, bëjeni. Qysh, kur të vjellë? A jom të vjellë? Apo më vjellë me vjellë? Kur të vjellë? Kur? Une asë kishe rolin të... Po i që këto? Fityra që bënë kur të kanë baruar lekët. Ska fëtyrë fare. Imitoni fëtyrën e njëri tjetër. Si ishte kërë malë, se se t'i gjua? A mytë, a? Imitoni fëtyrën e njëri tjetërit. Se që të që këmë fitaj që të tash. Ajde, fëtyrën e njëri tjetërit pak të shojmë. Unë është një shumë të mitu. Shiveshës. Së përdi që më të mitu, bëjeshe u kërë. Me duar të rukitje, ja kanë dalë me sukses, Ermal Fizlau dhe Lumi Fi. Nuk kam imitove mirë, Birë. Ej, më thoni pak nga publiku ku shfitoj këtu. Ku shimori 5 pikët. Bravo. Ermali thonë të kush dhe Lumi thonë Blut. Në fakt 5 pikë se cili i kanë marrë të dy. Urime. Drena Vazi, po të vi unë afërteje, që mos të të mundoj të vishti afërmeje, sepse në faktis do këndosh në mesë skenës, por do pozicionohesh të orkestra lartë. Fikin i drita, pak. Dhe femrat për para Top Channel-it, vendosun i tani, sepse Drenit do këndoj live për ju të gjitha. Unim drita të kërëjmë atmosferë për Drena Bazin. Shokotiton, regotiton.
Por, më duket se zjarri do tjetë pikërish këtu. Si si më shojnë quna, që do ndodhi? Edhe që farë do ndodhi? Do shojmë në një sfit të vërtet Rashelin dhe Aurelin për balë njëra tjetërës. Aurelia! Aurelia, që të ma piloje, me njerë. Me njerë që të piloje. Në duhem pikët.
Siç e shihni kemi dy karrige për fituar 5 pikë secila. Instagramin dhe Facebookun e përdorni besoj shumë. Poza dini të bëni shumë, seksi sa më shumë. Pra, përdorim karriget në raundin e parë për të bërë sa më shumë poza seksi te kamerat përballë. Çka karrige kam unë, Luana? Mbaj këtë. Ndrojmë vendet. Le të krijojmë kështu një pozicion tjetër. Okej. Pak muzikë, shoqërojmë pak gocat. Ndërkohë që ju shumë pak nga orkestra, ndërkohë që ju shihni kamerën sikur është një fotografi vërtet, aparat, Aurel Tjeqan, Rachel po ashtu, kamerën përballë. Po. Nisi tani. Hopa. Kush ka për poza më të bukra? Aurela. Ka problem. Po çfarë bëni më mes kisha një. S'kemi mbaruar ende goca. Raundi i dytë është ky. Ju do të vazhdoni të rini të ulura, do rehatoheni. Okej. Do vinë dy balerinë seksi, do ju kërcejnë. Au! Dhe pastaj, nuk është kjo vështirësia. Bravo, nuk është kjo vështirësia, është që ju duhet të fiksoni lëvizjet e tyre për ta bërë pastaj të njëjtën gjë ju me balerinat. Të njëjtën. Të njëjtën ose prafërsisht. Tani balerina sjeni, por që kërcimin e di që e doni fort. Okej. Okej. Kësojmë balerinat në skenë. A do të ardhë? Ermali pyet nëse duhet të ardhë. Shpetë, shpetë, Gjuna, do vendosim muzikë për Luigjinën dhe për Klevin, që vazhdojnë të këtë emrin si mbesa ime. Ja njësim. Unë pa drita. Okej, duar të rëgjitja për Aurela Hoxhën dhe Rachelin, dhe pashtu për Klevin dhe për Luigjinën. Falim dhe i qumë. Ha, sa pik meriton kjo? Je, po që je maestro. Ha, isha më mirë besoj. Qëra për qënë ty, ha? Nuk e di, po performansa Rachelit sot ishte nivel shumë flarë. Kam për shtypin që... Sa pik meriton kjo dhe kush ka fituar në këtë sfit? Aurela. Rachelin. I kanë merituar valaj 5 pikë se cila, edhe pikë. E po fosh, doja po fosh. 5 pikë se cila, të në dajë. Shohim pak sa ime me pikët tani, sepse kemë mbritur të kajo loja e fundit. Të kajo loja ku të gjithë duan të shohin, por asë një s'ka guxim për taj luajtor. Sepse aty ka pyetje personale, delikate, që asë kush s'ka guxim për t'i thënë. Do shohim sa të guxim shumë do t'jenë të tuarit për mbrëmjën e sotme, për ndryshe duhet pinë ose të hanë çfarë i ka rënë personte. Shohim pak sa jemi me pikë, kemi mbritur në 23 me 54, sërish jemi në avans për skuadrën blu. Na apelojmë lojën mbesa, ata. Ajo nuk shtak që la. Apelojmë që lojën. Urdëroj, Ermal. Rachel. Lojën kërët vëllëm, se më të nëjë hongër pik të ajatë janë alë. Vërtet, këshu me ndonë, do pitojnë pik të anë të kjo gjë e qësa po prezentova. Shokola, shok, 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 shokola.
Shokolad. Si? Kam dëgjuar edhe një ditë çike thon. Po. Do të thonë andishke. Sa herë po të bën disponimi çokoladë. Dire, po e din ata si më të më ngrihen mua në qell. Tani megjithëse më në pas kanë dije kur ti e di shumë mirë se çfarë ndodh tek ndaj ose pije. Tek raundi i fundit final i lojës tonë, por këtë herë nuk kemi ndaje ose pije. Me hongër. Kemi ndaje ose mbaje, sepse këtë herë ndaje ose mbaje vjen krejtësisht ndryshe. Në raundin e parë do të luajnë Ilda përball Lumit. Ndërkohë që vinë, më rejonë të shpjegoj si funksionon, raundi i parë është me gota rakije. Lumi bi në rast se nuk përgjigjesh, duhet të pish rakin. Në rast se përgjigjesh, fiton 5 pikë dhe nuk detyrohesh të pish asgjë. Dhe njëta gjë ndodh edhe me Ildën, në rast se pini fitoni vetëm 1 pikë. Ky është raundi i parë, do ja shpjegoj pak më vonë pse quhet ndaj ose mbaje dhe çfarë ka tjetër sonte surprizë këtu. Ja nisim pyetjen e parë bën Ilda kundrejt Lumit. Pyetja janë këtu. Rendit këta repera që janë dhe sokët e tu nga mëj miri tek mëj keqim. Gjiko, Ledri, MC Kresa, Liri Kalson, Vic Popa dhe Noizi. Janë Ah, po, po, po. Lumi, duhen dy gota. Ja, dy gota, shumë, apo do më. Ai ju të ngacmoj, të ngacmoj. Jepi pyetjen për Ildën. Qëndroni përballë njëri tjetrit. Po, është ajo që ke aty. Bora tha që është moderator. Moderatore më e mirë se ti. Na e rendit pak moderatorit e digital nga më e mira tek më e keqa për fshirë dhe vetëm. Tani, po them veten. Nga më e mira te më e keqja. Ilda Belere është e para, vazhdoj. Okej. Okay, tani besoj që lejohet, ë. Do them veten, thash Vilma. Hajde. Bora. Fidorella, Jonida, kush është? Pes, bom, rregull. Jonida më e keq, a? Bravo, bravo. Po jo, jo, s'është më e keq, po sporti sigurisht që ka më problem. Tani ta gjithë sporti. U përgjigj. U përgjigj, a, okay. U përgjigja. Dhe më sa tani un jam super sport, si që. Bravo, Ilda. Hajde. Ilda, jepi drejtim, bëj pyetjen për Lumin. Tani. Do ishte vetë që e bëra. Na trego drogën më të fortë që ke provuar. Dashuria. Çata, çata. Dashuria. Jeni po. Jeni po di vërtet. Bravo, Lum, na nderoj. Lumi, kjo është një super përgjigje. Apo? Por nuk pranohet, sepse nuk është drogë dashuria. Jo. Është drogë për mua. Është drogë, por ne kemi në kontekstin e parë të vërtetë të fjalës, kështu që do pish pak një gotë. O Lum, pi një gotë. Pi një gotë. Një gjë koti më duhet. Ose përgjigju. Tregoj sinqert. Dashuria. Pije pra, hajde. Ju gëzosh dashurinë. Bëj një gëzuar për dashurinë. Bravo. Po mua m'pëlqeu si përgjigje. Bravo. Duam përgjigje Ilda. Ilda, me bëlajme qarkullojmë fjalë dhe fakt se e në lidhje me deputetin e PD-s, Klevis Balliu. Je gati ta pranosh publikisht këtu në Shiko kush luan? Je gati? Pije, mami. Ma ta lupi me zorë. Ka rezik e pranon shketi. Na duhet pikët, na duhet pikët. Ose pranoje. Ilda na duhen pikët. Tani ja dhe uj Na duhen pikët. Po se tani u martova dhe me drenin këtu. Po pra, tani... se u martova dhe me një tjetër, hajtë. Edhe kilin. Ilda, Ilda. Pije. Na duhen pikët. Ose pranoje, hajde. Hajde me pranoj që të një rrasë. Po të e gjitha raki. Ska uj sot, Ilda. Kërko ka uj. Levis Baliu. Nuk nge latri, si të shposhe këtu shion, nuk nge latri. O, Luba, si ka e mënej, mos i e në prit. Ilda. Ka kamera, ka kamera. Ilda. Që është do të më konë? Ka kamera, fje dhe e në prit. Ilda. Ka kamera. Ka me qik tuk, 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 tuk. Dila ti e kamera. Tu. Klevis Baliu. E pranaj, ha? Po jo. E pranove. E gëzuar. Ajde, gëzuar. Ja. Dasë. A, e pranoj. E pranova apo jo? Në sensi nëse nuk dëshiron të përgjigjesh, mund të pish, mund të pish. Fakti që nuk po pin do thotë që e pranoj, kështu që ta lëmë rahat gol. Po, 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 bravo më jush. Bravo, më mirë. Duar, një. Duar. Jesus, dasë, hajtë. Êshtë uj, është uj. Ajde.
Hajde, gëzuar për... Gëzuar për deputetin e PD-s. Lumi Bide Ilda, faleminderit, e kanë menaxhuar se duhet lojën. Kemi marrë informacion të mirë. Kemi dalë. Po, dia. Nuk e di kush e ka bërë këtë pyetje. Rachel, je gati për sfidën tënde? Tani ai që je gati fare, ti je shpejt. Ai, ai, ai. Ermal, përballë Rachelit je ti. Votat janë pirë, një kanë mbetur pa u pirë, do shohim deri në fund kush mund ta pi, dhe ndërkohë që sfida juaj është me speca, Djegës, që pozicionohen pak më afër. Pyetjet për njëri tjetrin janë këto, më lejoni të verifikoj. Janë për Rachelin dhe këto janë për Ermalin. Në rast se nuk përgjigjeni, duhet të hani të gjithë specin, deri në fund. Dhe fitoni një pik. Në rast se përgjigjeni, fitoni 5 pik. Ecim, keni ja uja ty. Pyetjen e parë bën Rachelin. Rendit fëmijët e tu nga ai që do më shumë, tek ai që do më pak. Së është problem, më renditin se tani ja blekani dhurat edhe. Buna është si ka jam e madhja dhe e kam shumë... Pik të dobët. Pik dobët e kam. Okej. Arti është mja jam i parë është... Si pas saj rendit e vjen i dytë edhe era e treta. Me duar të rëgjitje për Ermani. A kena 5 pika po? I mori 5 pik, në pak kjo është një sfit shumë e vështirë, se nuk besoj që fëmijët ndahen do, që unë e vlerësoj si qëritetin dhe ti bravo. Ecim. Rachel, në thuaj emrat e 5 moshkujve të njohë shqiptarë që të kanë ngacmuar. Jo, po e 2 moshkujve. Si është bëhet edhe njerë, ishtove apo jo? Në thuaj emrat e 2 moshkujve të njohë shqiptarë që të kanë ngacmuar. Pse s'uaj bonet i 5, a? Shtja u pitovë. Rena Basi dhe Lumi. Gjom, gjom. Quen, quen. Jo, një sekund. Kjo është bërë regull loje këtu në Shikoj Kush Luan. Për dalë nga situata, ne themi emrat të personajëve. Lumi është i martuar, mos i nxjerr namin e Ziçunit, se e ke shumë gabim. Kështu që me qenë se the Drena Bazi dhe po ta quajmë deri diku, thua një emër tjetër, të lutem. Edhe... Nga Ndërmarrja Vjetër, ne jemi nga Ndërmarrja Vjetër. Nga Ndërmarrja Vjetër. Ermal Mamaqi. Quhet! E si atë pikët. Unë thjesht dua ato pikët, të? Thjesht ato pikët. Jemi shumë mirë. Emri një fëmije të njohur shqiptar që do doje të kishe... Më falë. Emri një femre të njohur shqiptare që do doje të kishe në krah... Se lexova mirë sa e parë. Ska problem. Letoj mirë, të lutem. Nëse do ishe single sërisht. Mirë, Allah, mirë. Përta, Ermani? Po më pytë si ke fëmit. Edhe në usja mirë. Edhe njerë. Ja, jas. Emri një femre të njohër? A, oke. E piju, nuk të asë një. O, s'ko kaluja me si. Spec, më të po mile. Një spec aty. Një spec aty. Oke, haj, quhet. Mjafton, se një pike more. Pyetja e fundit që është për Rachelin, të bëftë mirë ndërkohë, këdhe ujë, që të djegë edhe më shumë. Oh, bëbë. Ja pas kanë qëllushëm. Sa sukses do kishe nëse nuk do ekspozoje zithët në qdo foto? Tashi... Aji është një plus, besoj se suksesin të e kisha dhe pa ato, se suksesi bazohet edhe të karakteri njerëjut, mënyra si silet në sken, sa kamera e pranon, që këshu shumë. 5 pik, i ka marrë, ka këtyre përgjigjen. Ama, në gjëm, nga keni bu me ile, ka pak. Si? Nga keni bu me ile, se kjo s'ke pytje, keni një farë pytje shumë. E lejt ishte? Kjo, së pëdi, se më ngu një akumore. Edha përgjigjen, kemi më pytje, apo ja përre të dyja? Okej, Ermal Fizulau dhe Rachelin, faleminderit që ishit me mua në ndaje ose mbaje për fituar më shumë pik të tjera. Ja, pas. Nga ka betur edhe një round final, ku përban njëri tjetëri do të vinë Aurela dhe Drena Bazi për pjetit e tyre, e janë i shpite shpite në sken, dhe ne zbulojmë se me qëfar do të luajnë, o zotë, qëfar është kjo? Dy gota i ndyrë keni,
Në rast se nuk përgjigjeni, duhet pini një yndyrë dhe fitoni një pikë. Në rast se përgjigjeni, fitoni 5 pikë. Merreni me sportivitet. Nuk e di kush ka bërë këtë lojën, unë po iki nga këtu. Këto janë pyetjet tuaja. Nuk ka mraki. S'ka mraki. Por, mundet. Ah, ti ajo relata has zemrën me këtë mirësinë që ke. Okej. Okay, po bëj një përjashtim. Nuk ka raki, por ka spes, me qëse që janë prekur, por do të hani deri në fond. Tani më mirë se ngjyra është Aurela, më shumë se kaq nuk të bëj dot. Mund të vdes, jo? Jo, nuk mund të vdesësh, të thjesht të djeg pak. Dikush ka ngjysmën. Dreni, këto janë pyetjet e tua për Aurelin. Ishte rënë fare? Dhe këto janë pyetjet e Aurelës për ty. Aurel, pozicionohemi këtu. Këto janë pyetjet për Drenin. Këtu, këtu, këtu. Këtu. Ja nisim. Po. Bëj pyetjen e parti. Lexoje. Atëherë, Tren, kënga e dehur jam. Kush e këndon më bukur? Ti apo Era i Strefi? Unë. Çto të themi ne? 5 pik për Drenin, Dren pyetjen për Aurelën. A mirë, okay. Aurela, përgjigjo. Përveç buzëve pranohet paktën një tjetër operacion plastik që ke kryer. Po. Ashtu po shkruan këtu. Unë nëse s'kam bërë, si bje? Ha, diçka edhe mos prano asgjë. Jo. Dil nga situata. Jo, jo, do t'a pranoj, Luana, do t'a pranoj dhe jo për nga që nuk dua ta pi, po sepse dua ta pranoj këtu. Kam bërë gishtat e këmbëve. Aurela, qa i bëjt gishtave të këmbëve? I fry, vama. Rrujë në gishtë? Sigurisht. Në pas në gishtë 6 ka e gjurë. Pa. Pas ka rrezët. Kështë ka pas ka një voqë. Pas ka në. Jep tre emra femra shqiptare që nuk janë të mirë në stratë. Nga to që ke provuar. Je lëngu në të vijë. Deri në fund, Dreni. Deri. Hajde, Dreni, se... Hajde, në nësët, në, hajde. Po mendohet rrugës sot të japë në një... Po mu të e tre imra kotë. Mjafton, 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 mjafton. Mjafton, o zoti, shkreti ti. Ndryshop që t'jen time. Mund t'a vazhdosh lojen? Tre gata, arse lasu kone mi. Ke uj aty, Dren, ke uj, ke uj. Jo, mos pi uj, se të djegë edhe më shumë. E presim Drenin me pak shokolat, sat për typet. Si do një ju? Jepi në qëri! Jemi gati, jemi gati! Dreni është gati, pyetjen e ti e ka aty për Aurelën dhe e lexon. Aurela, në internet qarkullojnë fjalë se ke blerë followers. Do në pranosh publikisht këtu në Shiko Kush Luan, sa i ke blerë? E letë, më? Jo, shumë e letë, por nuk i qarkullon, nga një eshtër kjo dhe nuk kam blerë kur followers. Së mund të pranoj. Aj, nuk dhe promoni para ati në dyrën sa e shishme është? A kemi dhe një pyetje për Drenin? Apo kaluan? Baruan pyetje? Aurela dhe Drena Baze për balë njëri tjetrit, kanë kaluar provën e tyre me sukses. Qëfar është ajo aty? Jam unë e pikturuar? O, zot, mi e pak. Mi e pak. Wow, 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 wow. Ishte normal. Okej, pas ka shumë. Më duhet të them publikisht kush është ky talent. Se, si the, jo jo the, do të zbuloj. Njerëzit janë shumë kurios të dinë se nga kush marrën dhurata. Lullet nuk i kuptuam kur, por paktën, paktën pikturat, mund të themi që me bënë Darieli, që është kameramani jonë. Dhe është super i talentuar. Darieli, shumë përgjafime, falinderit. Durat të qmuaj. Dhe unë do shkoj shumë e lumë tërsonët e në shpi, sepse vdes të marë surprizat të tila. Ta shi që të bënim ne Manush këtu se unë e kryva timen. Momenti... Ku jemi? Sa pik kemi njerë? Sa pik kemi, mirë, pyetje e sakt. Jemi 65
5 me 72 për Blunë, sërish, për skuadrën Blunë. Krisi, përdojnë atë përpare. E, mirë, po, me qënë se ju jeni të parë, duhet një nga ju të vidhe të rrëtulloj Rotën. Në shkon Ilda, e? Rasheli për Rotën. E, Rashel! Më ndërëm e Rotën, e të. Në rrëdojnë përë. Rashel, duhet të mua. Se qëfarë, këse kemë dëshirë? Si e ke fati në lojë ose në dashuri ti? Ku ke fati më shumë, në lojë apo në dashuri? Se di, se din, si ke akoma, nuk e kam ende, si ke s'ke provuar dashurin akoma? Jo, jo, akoma s'kam provuar lojën. Lojën, ah, mirë, se na habite. Okej, duhet ta rrotullosh fort. Kuçi pas ke një herë. Ka që dim. Plus 50 nga 72 që jeni. I bëjmë logaritë se sa shkojmë, ndërkohë që do të vi Ilda nga skuadra e kuqe. Jepi. Jepi më fort. Keqës nuk ka qenë me minus, nuk ka qenë asë me plus, ka fituar 0 pik, qëtu që në këtë pik, është e qartë që skuadra fituese për këtë emision në skuadra blu! Majim duratat, shmime, djatat! Okej! Falenderoj të gjithë tëftuarit që ishen me ne sonde. Falenderoj gjithë me ju që keni qëndruar dhe në këtë moment dhe duke në ndjekur shumë putje e dashuri për gjithë ju. Natë në mirë, që jemi të shtunë në arsme. Chico.